Rrëzimi i dekreteve të presidentit ditën e djeshme nga parlamenti është një tjetër provë e një qeverie autoritare që mbahet në këmp nga oligarkët. Ky bashkëpunim i ngushtë ka prodhuar një Shqipëri të varfër, të kriminalizuar, të pa-barabartë dhe pajetueshme për pjesën më të madhe të shqiptarëve. Votimi i djeshëm për dy ligje që japin praktikisht 366 milion euro Agim dhe Ndue Kolës, kompanisë ANK, dhe Lorenc Gjikurisë, kompanisë Gjikuria, për projekte të pastuduara me kosto të fryra, nuk është vetëm një krim ndaj buxhetit, por në të vërtetë vendimi i djeshëm është vrasje me borxh përjetë i të gjithë fëmijëve të shqiptarëve. Deputetët e Parlamentit të Shqipërisë treguan dje se janë thjeshtë kukulla, për ndryshe ato nuk do të kishin votuar për të rrëzuar një dekret presidentit që shmangte jo ndërtimin e një rrugë me rëndësi, po abuzimin me taksat e shqiptarëve. Presidenti i Republikës e dha një mundësi, deputetët nuk e shfrytëzuan. Po çfarë ndodh me kontratën më të madhe Milot Balldren prej 296 milion eurosh? Kompania fituese e rrugës Milot Balldren ANK ka një aktiv prej 20 milion eurosh dhe ndërkohë do të fitojë nga buxheti i shtetit 15 herë më shumë, pra kosto e projektit është 15 herë më e lartë se vlera e kompanisë. Shqipëria e 300.000 emigrantëve që kërkojnë azil do të paguajë 17 milion euro për kilometër nga taksat e saj. Shqiptarët që sot jetojnë në shtetin më të korruptuar të Ballkanit Perëndimor do të paguajnë 296 milion euro për një rrugë e cila nisi me një kosto prej 113 milion eurosh dhe papritur u trefishua. Çdo herë që diskutohej ky projekt, kosto rritej me 50 milion euro të pajustifikuara. Për herë të parë, një kontratë publike do të paguhet në euro, duke rritur rrezikun edhe për buxhetin e shtetit dhe natyrisht për shqiptarët. Për herë të parë në historinë e kontratave publike, vlera e plotë e projektit është më e lartë se vlera që është tenderuar. Sipas kontratës, vlera është 213 milion euro pa TVSH, ndërkohë që është tenderuar për 161 milion euro. Pa garë, pa transparencë e përcaktuar. Kjo kontratë duhet ishte tenderuar për vlerën e plot punimeve dhe për vlerën e plot interesave dhe kredive bankare, që është duke u marrë me një kosto shumë të shtrenjtë në bankat e nivelit 2 me një interes prej 5%. Kjo nuk është vetëm një shkelje flagrante e rregullave të konkurimit në këtë drejtim, por është një mënyrë qartë e kundralishme për të operuar në një sistem jashtë kuadrit ligjor regulator duke negociuar me kompaninë propozuese. U negociuan zëra që nuk ishin përfshirë në tender, si interesi bankar që nuk e lejon ligji. Ministria e Financave dhe Ekonomisë duhet jepte paraprakisht miratimin për këtë projekt, duke qënë se kërkohet mbështetje nga buxheti, nga të gjitha informacionet publike, por edhe nga proces verbalit e Komisionit Ekonomisë dhe të Financave, rezulton se miratimi paraprak nga Ministria e Ekonomisë dhe Financave nuk është dënë. Kjo është përsëri një shkelje e rëndë për cilën ka përgjegjësi nga punojësi më i thjeshtë i ministrisë deri tek ministrat Gjiknuri, Balluku, Ahmetaj, Denaj, po sigurisht dhe Rama, pavarësisht se sot dje e miratoi me mbrojtje nga parlamenti. Ky projekt do të realizohet duke marrë një kredi tregtare me normë 5%, që është shumë herë më e lartë nga çdo kredimarrje tjetër, nëse shteti do të merrte kredi. Bonot e thesarit ka një interes prej 2% sa për të bërë një krahasim. Si pas kontratës, kredia që do të mere do të filloj të shlyhet nga viti i tretë dhe koncesionari do të marrë total 70 milion euro kredi. Normalisht, shlyerja e kredis duhet ishte për 70 milion euro, por ndryshe nga çdo kredi normale, kjo nuk llogaritet mbi totalin e principalit, pra mbi 70 milion euro, por mbi totalin e shumës bashkë me interesat dhe shkon gjithsej në 76.4 milion euro. Është shteti që paguan interesa duke e lënë kompaninë ANK pas një risk. Shteti po paguan një kredi që mund ta merrte po vetë shteti. Çdo shqiptar duhet ta ketë qartë se nga vota e deputetëve që janë thjesht marionetat e Ramës në këtë rast, do të kushtojë në total 366 milion euro duke ndikuar në rritjen e borxhit publik me një të rënd të lapsit në 2.8%. Dje borxhi publik u rrit me 2.8%. Kjo grabitje përmes një gjoja parlamenti pa një gjykatë kushtetuese do të jetë përgjegjëse për paraligjit dhe për çdo që bashkëpunon, por mbi të gjitha përgjegjës do të jetë një dhe vetëm një, Edi Rama.
Me shumë mundësi, akti kalimit të kontratave me një vlerë tre fish më të lartë se vlera reale e tyre është i fundit në zinxhirin e turpeve të abuzimeve të një parlamentit prodhuar nga paratë e drogës dhe nga influenca e krimit organizuar. Sado që Partia Demokratike i ka denoncuar këto kontrata abuzive, kjo nuk e ka penguar askënd nga majoranca, nga më të korruptuarit, deri tek ato që flasin në emër të parimeve të majta për të qenë palë në këtë kontratë abuzive. Këto kontrata të dhëna me vlerë të fryrë, me ofertë pa kërkuar, pa tender, pa garë, pa vlera fikse, pa studim teknik, me kompani që qartësisht nuk i kanë kapacitetet për të zbatuar ato, që do paguen nga buxheti i shtetit për 10 deri në 15 vitet e ardhshme, janë në parimin të fitojnë oligarkët dhe kryeministri, janë denoncuar nga Partia Demokratike që në shtatorën e vitit kaluar si pjesë e paketës antimafia dhe do të hetohen imtësisht. Shqipëria është në zgrip të kolapsit ekonomik, ndërkohë që projekti prej 1 miliardi PPP-ve është duke u përdorur qartësisht për interesa klienteliste, por njëkohësisht dhe për pastrimin e parave, duke vjedhur dhe duke zhvatur qytetarët. Ky program ka nxjerr kostot më të larta për kilometër të rrugëve, që në unazën e re që shkon 22 milion euro për kilometër, tek projekti rrugës Milot Balldren që shkon në 17 milion euro për kilometër. Kontrata në fjalë bashkë me të tjerat që janë në lëmin e abuzimeve dhe vjedhjeve me PPP-t do të jenë të parat që kalojnë në sitën e ligjit antimafia dhe antioligarki që ka propozuar Partia Demokratike. Kjo kontratë së bashku me një listë tjetër kontratash abuzive që janë duke u analizuar imtësisht do të kthej pas në buxhetin e shtetit çdo dëm që po i shkakton qytetarëve shqiptar. Korrupsioni me ligjet miratuara në parlament, ku kërkojnë mbrojtje për vendimet e tyre, duhet mbarojë. Nuk ka parlamenti legjitim që mbron këto veprime korruptive e nuk ka asnjë gjykatë arbitrazhi që mbron vendimet e një parlamenti i legjitim. Faleminderit.